Mirë më nama, mirë së vini sonë në ligjeratën e 17, e cila ligjeratë mund tjetë e fundit, mund tjetë e parafundit maksimum, sepse në kanë gëllë vetëm pra të spjegojnë pak e, për projektin e fundit, apo për mënyrën se si me programu platform independent, do me thanë me programu vetëm përmes C Sharpit me programu për Android, Windows, Mac, iOS, Tizen, e tjere tjere. Edhe pse këtë Tizen nuk e di shka cili sistem operativ ma konkretisht është, po e di se disa televizor apo uh, pajisje punojnë në të. Mirë, si do që tjetë, pa hum ko, po shkojmë pra po e hapim Visual Studio në dhe këtu zgjedhim create new project N dhe tek lista këtu unë e kam zgjedh dhe me dhonë para prakisht e kam zgjedh këtu është MAUI e, ju mund të keni all type project ku ju dalin shremë allë gjitha projektet po e zgjedh një ma konkretisht për të filtru C Sharp all platforms dhe mund të zgjedh dhe këtu MAUI MAUI është shkurtes që dhe thot multiple Um, uh, Platform Application uh, User Interface uh, Tash, um, kur zgjet këtë, do me doan MAUI, përsi sharp Janë tri uh, projekte, do me doan tri tipet mundshme të projekteve Një është e para atë zile ne do të punojmë, është .NET MAUI App E dyta është .NET MAUI Blazor App Dhe e treta është Class Library Tash që kjo ndoshta është pak interesant, po unë nuk do ta e, hapi për të kriju projekt këtu, po vetëm se po i tregoj se kjo .net Maui Blazer app faktikisht është ë një Blazer aplikacion, domethënë Blazer e kemi pasë si si punon dhe, si e, programohet në, me Blazer, ishin pra domethënë dy apo tre ligjëratat e fundit për Blazer. Dhe nëse zgjedh kët, Gjithë programimi dhe struktura do të jetë sukur programon për Blazor, ndërsa në fund ë kompajlimi apo deployment e aplikacionit bëhet si platform independent, do thon, të thonë mund ta bësh një Blazor aplikacion si website, do të thonë punon si Blazor, do të nuk është website, në fund kompajlohet kompajlo si aplikacion për Android për shembull. ë kjo Këtu është Class Library, nuk i kemi e, mësu dhe nuk kemi falë shumë për Class Library, po vetëm se ju kujtojtë kur punëshim si Blazor, si e, Web e, API aplikacion, e, ku ishtëshim do me thonë projekte tjera për database apo projekte për DTO, apo domain e tjere tjere, do me thonë në atë mënyrë është dhe kjo që mund të krejim një klasë, projekt ose librari për e, Maui që mund të përdorim në Maui e, të thëmë drejtë asun nuk e kuptoj pse për shak se vet Maui është .NET standard normalisht .NET 6-7 uh, kështu që edhe .NET 6-7 librarit du të funksionojnë të njëtë njëtën mënyrë se di as vet pëse pëse du të egzistoj kjo po ndoshta ka është do një arsye më e fort në prapavit që të cilën nuk e di saktë po të faktan për atë është temën edhe për atë thot .net Maui class library. Ndërsa ne do të punojmë me këtë parë, ndonëse ne .net Maui app. Përmes kësaj kjo është thjesht programosh ndonëse .net Maui ku programojmë me strukturën e Maui, jo sikur këtu Blazor, se kjo është komplet duket një sikur Blazor për web vetëm se në fund kur të ekzekutohet, duhet të ekzekutohet në një emulator, ndonëse për e, Uh, Android, iOS ose thjesht uh, Windows uh, si Windows Forms, po them se edhe pse nuk është tash Windows Forms. Nëse na tash po e zgjidhim kët, Netmaui app, next dhe do të vendosim një emër, uh, po e lajm uh, sin nga 0 tek nishi uh, maui okay maui do shtë e lashem në gjatë, po ok. Së është më rëndësi, okej, okay, play solution, same directory, ok, next, dhe zgjedhim këtu .NET 7, gjasht apo 7, nuk lunë shumë rol, për shakë se nuk do të bëjmë, nuk do të bëjmë shumë punë, ashtu, ashtu. E zgjedhim 7, ok, dhe create. Ndërko, I app, pregadit dhe me thonë projektin, strukturën, ku më më ka hapë në qëtërën dritare, po unë e bi këtu. Dhe dash, uh, unë po, po, e po e mbyllë njëherë dritarët të spjegoj pak për strukturën, nëse mund të shifë një këto dhe pësë ndo shta duke është pak e vogël, po. Si gjithmonë, pra, fillemisht është emni i solution, e pastaj jemi në projekte, i cili është i vetmi projekt në Cat Solution, dhe që brenda projektit kemi pra dependencies, dhe nëse hapim kët dependencies, shohim se këtu tash kemi net 7 Android, net 7 iOS, net 7 Mac Catalyst dhe net 7 Windows 10 minimum që do të thotë se këtu e, varsit apo librarit e ndryshme për e, këtë aplikacion janë më varsisht se për cilën platform po bëjmë bajmë deploy apo run për momentin të katra do me thonë një njëti aplikacion mund të uh, kompajlohet për Android, iOS, Mac uh, operating system dhe Windows po ne si gjithmon mundemi shembol nëse klikojmë vetëm njëherë tek projekti mundemi këtu ku i shof, mi, do me dhe në target frameworks mund të reduktojmë nëse vendosmi që definitivisht kjo aplikacion do tjetë vetëm për Android dhe as tjetër nuk ka nevoj me i pas këto tjirat këto do me dhe në i, i mund të shlyim net iOS, net Mac Catalyst edhe e dyta për Windows tash është pak ma ndryshë është një target condition build sepse pa tjetër do tjetë Uh, një verzion pak ma special nëse është Windows 10 nëse nuk është Nuk e di pse është faktikisht në vete, Po për shkak se konkretisht e kërkon një verzion special të Windowsit 10, minimum 10.0. ja, kjo një 9.0.4.1. Ëh, nëse dojmë shembull, më thon, vetëm për Windows e fshijm kët jetë vetëm për Windows, nëse vendosim se vetëm për Android, Android, për ndryshë e nëzë, nuk do të prekim tash, do të lajmë ashtu si ashtë. Dhe këtu më poshtë këto janë ashtu si janë, nuk na hyn punë shumë, nuk do me thonë me i prejkë ose me i kuptu, më rancin, është më rëndësi në të interesant kjo, do me thonë titulli aplikacionit, se si aplikacionit do të ketë titullin, që është në këtë mënyrë, pra kjo është titulli aplikacionit, që besoj du tjetë edhe emni i aplikacionit tek ikona, kur e bëjmë shemëll diploj. Ne do të shumë se shemëll me kalimin e kohës do të bëj aplikacion pak diçka do do të drejtojmë këtu do të vendosim ndonjë element ose dy do të bëjmë do ndryshime dhe do të ekzekutojmë në Windows fillimisht dhe pastaj të njëjtën do të ekzekutojmë në uh, Android emulator ose edhe për mobile mund t'ju tregoj si e bani për mobile po nuk e di kam dikon ndonjë Android mobile ëh uh, sepse normal ëh uh, Për iOS është pak problem, për iOS unë nuk do ka me mujt me e, e, demo, për shkak se nuk është letë të më drejtën as vetë edhe kur kam dasht me një moment, a, a ka qenë efshtir papas pas e, Mac, e, Mac do than, e, operating system, ose... E, e E, e, pa isi në më mobile iOS edhe pse unë e kam një iPhone këtu po kjo është pak i punës i si mbyllët edhe faktikisht nuk um, nuk um lejon shumë punë me ba pra të s'ka mujtë me me konfiguru nërëzë pra Android e, sh e shofim uh, kemi këtu me radh app identifier kjo zakonisht si lihet emni i aplikacionit që zakonisht shkon uh, kom domain, do të thonë company name edhe emri i aplikacionit. Është është sikur më thonë e kundërta e websajtit, zakonisht websajti shkon subdomain.domain.com, e këtu e kundërta është është kjo është si konvent sepse pastaj në këtë mënyrë shemë kur të bëhet instalimi i aplikacionit në pak të në Android tek Android Data Files atje um, folderat ndahen në këtë mënyrë me me com company name emrin e aplikacionit. Dhe kjo është application ID, një ID aplikacionit që identifikon për aplikacioneve tjera. Po nuk to prap nuk është shumë me rëndësi këtë, zakonisht nuk nuk na hyn punë shumë. Kjo eventualisht em, kjo application ID mund ta ndrojmë emrin apo company name title patjetër nëse doni dhe verzioni aplikacione që mund të se mba një verzione 1.0, 1.1, apo sa është, po ki normal, fillon me një. Këta e normal, kur ban aplikacione për vete, privat, nuk, ndoshta nuk ka nas pak rëndësi, po kur ban aplikacione që më, më, më serioze për klient, atërë kanë shumë rëndësi e verzioni do të thonë nëse ka ndonjë ndryshim të madh ndrohet edhe versioni major apo versioni i madh ndërsa ka ndonjë ndryshim të vogël apo shemoll një përmisim, për bug të ndrohet versioni i vogël për shkak se në atë mënyrë mban llogari uh, do të thonë uh, se në cilin version shka është punu apo shka është uh, drejtu cili bug fix ka ndodh uh, këto posht tjerët janë Në prap uh, në lidje me m, uh, deployment, do me thonë nëse kemi për iOS, cilin version uh, iOS-it minimum, k, nëse është për Mac, cilin version Android, uh, cilin version do me thonë 21, 21, versioni Windows është uh, Windows 10, ehm um, ai su ok do të thon uh, cilën e e përkra, ndërsa target tash do të thon cili është patjetër është diet sepse ehm um, besoj që edhe për android do të jetë pak më më e vogël Uh, nuk është me API, nuk është me nuk është sistem operativ, do të thonë nuk është Android 21 se ende s'kam rrin 21, po kjo API 31 është uh, uh, Android 12, do të thonë ajo uh, uh, sistem operativ 12. Po këto janë me API, ju të regoj më vonë se si i konfigurojnë këto një emulator, në me dhonë për Android. Ehm... Um, poshtë këtu pastaj kemi edhe këto uh, resourcet, um, më konkretisht shembull nëse dojmë një ikonën e aplikacionit çfarë ta kemi automatikisht kemi marr nga resources e cila është këtu resources app icon edhe app icon svg do të thonë është formati svg mund të tjetë tjetë edhe tjetër format sa patjetër të jetë svg për si ikon është vendosur këtu foreground uh, file, ok, uh, dalimi tash njëra për këtë në do tjetë ikona, normal që të rashtë të jo, uh, uh, më drejtë saktë nuk po më kujtojtë shka është dalimi, njëna është uh, ikona e kryesore në desktop, apo në, në home screen të shemë Android OS, tjetra është kur të ekzekutohet, ndërko që e, e vendos një m ikon apo nuk e di edhe pse këto për momentin janë të njëjta, ndoshta njëna është si katrore tjetra si rreth. ë uh, po vetëm se këtu është ideja domethënë e ikonës, domethënë nëse do më ndërru ikonën sepse kë, për momentin kjo është mau i ikon njëfarë robotit duhet jetë edhe nuk e di saktë po do ta shohim se si duket në Android, domethënë Android aplik uh, OS. Që splash screen është ajo fotografia apo uh, skena e parë që shifët para se të uh, ekzekutohet ose para se të uh, shfaqet aplikacioni, çdo të thotë në momentin që e zgjedhim aplikacionin para se më u shfaq uh, fillimisht del një një fotografi splash ashtu i thojnë um, dhe pastaj vjen aplikacioni. Që do të me një farë mënyrë kjo është faktikisht ajo fotografi që shifohet gjatë loading për deri sa mbushet aplikacioni. Edhe kjo është interesante domethënë të jetë një fotografi e cila e prezanton aplikacionin apo kompaninë apo e atë aplikacioni që ndërkohë për deri sa bëhet uh, load mos të jetë uh, vetëm zi background po ne të jetë një, një ikonë apo një fotografi më më konkretisht. Um, base size është um, sa me sa do me thonë do tjetë ikona dhe këto është njyra color sepse kjo është color faktikisht background color dhe ikona e kësoj splashit do me thonë sa do tjetë matësia e kësoj splashit 128 x 128 pixel ë uh, këtu kemi fotografi, do të thon images, uh, resources ku janë do të thon Maui image, uh, ku i kemi janë të resources images edhe star do të thot gjitha dhe, që do të thot më konkretisht janë këtu. Fotografi të cilët i përdorim dhe uh, Maui image update. ë um, Ok, këto nuk e di as vetë se çka pse po e kërkon me bë update. Nëse për shka banë kjo update, E ka një fotografi, po këtu po të regonë për uh, folderin bazë, këtu update Aja të më drejtën asus, më kujtë otë kjo spedi për shka Më dëmë se po je preferenës të kjo fotografi, po pse me update, include po, po update Si dhe që tjetë Këtu uh, tjetëra e radhës është për fontët, dëmë dënë ku të regonë se ku janë fontët Eh, dhe më ton, prej fillimit po dregon se në resources, app, icon, fonts, images, ro, këto janë disa, dhe më ton, disa folderet e cilet nuk ka pa tjetër me pas këtë struktur ose t'i kesh gjitha këto foldere po paka shumë janë të para paradefinuara të cilet mund t'i përdorim. E kemi splash dhe për në fund e kemi edhe styles, dhe më ton, janë, stile të ndryshme të cilët në shembull uh, si një farë lloj nëse CSS i është për uh, HTML për uh, example se këto do të shohim është një farë gjuhë pak më ndryshe ndërmjet e XML-it dhe HTML-it është një një gju e këto përmes dhe më dhënë kjo, këto stilet mund të definojmë këto se shfar në gjyre do tjetë fonti, shfar në gjyre do tjetë ki titull apo aj titull apo e tjetë e tjera dhe ozë remove the resource ro uh, kjo include ro Ok, po edhe ro, do me thon, kët, edhe, edhe këtë uh, ro assets e ka këtu, do me thonë include. Këto janë me qëllim që shemull nëse nuk i kemi këto, ndështë e, e keni kuplu dhe tash se në, ne, në, në Visual Studio, item groups zakonisht janë ato foldere apo ato resource të cilët dojnë me i marë, me i kompajlu, me i pas në dispozicion, që me mujtë shemull gjatë bildit me i pas parasysh dhe me i marë. Se so shemull nëse e largojmë këtë, atëherë këtë fotografi nuk mund të gjejë, dhe më tonë splash nuk e gjejë dhe gjatë build-it, do të kemi error për shak se nuk mund, nuk mund të me gjejë sepse për diri kemi si sharp file ose example file ose tjera që i programim ato vet lidhen kompajlohen, nërsa gjithë shka shka nuk është pik cës ose pik dzë amë lë ose rastin maherat për blazer e kemi pas pik cës hëtë më lë atëherë ato gjitha të fajla tjera duhet në mënyrë eksplisitë me i definu dhe me i tregu a uh, projekte se edhe domethën merri parasysh edhe këto si në rastin konkret gjitha resourcet këto domethën folderet resources edhe me rend. ë uh, kjo okay para prakisht këto është një extension logging debug që nga di shka e re, së so unë vetëm dherë të logging e di po debug, do me thonë me, me përdojë logging për debug, kjo është koka thjesht një nuget package, që by default për e vendosja, di shka e re, të verzioni 6.0 nuk ka qenë kjo. Uh, ejse, si dhe që tjetë për këtë strukturën pak, për aplikacionin tash me unë vetëm se fola për resource-t folderin resource-t çka është Pastaj, edhe për këtë dependencies, ku normal, se cila ka packages ndryshe, dhe me thonë Androidi ka tjetërshka, iOS ka tjetërshka, se cila e ka, dhe me thonë, ato paketet ndryshë. Edhe pse ne gjatë programimit, që e më lëzakonështë kemi me vendosë um, dhe, nëse na në librari do të jenë zakonisht për Maui, kur janë për Maui ato mund të jenë gjitha vet automatikisht i merr cilët janë për iOS, cilët janë për Android. Po ndonjëherë ka raste kur na, mund na nevojitë të shembull një paketë ose një programi specifik do të jetë vetëm për iOS, dhe atë e bëjmë në pl platformën iOS dhe marrim domethënë librarin vetëm për iOS ose vetëm për Android, do vetëm për Android. Po në rastin konkret ne do të bëjmë di shka gener generik, do me thonë e nuk do tjetë platform specific, do tjetë në përgjithsi, edhe pse këtu shemull tek folderi platforms i kemi pastaj uh, gjithë platformët të cilët uh, mund të të programojmë disha konkretisht si për shembol për Android e kemi këtu dhe është struktura për Androidin nëse dim se Android e është për mes Activities edhe këtu shemull mund të bëjmë e, konkretisht programojmë disht për aktivitis. Po, nëse nuk e, jemi duke programu konkretisht vetëm për Android, e, ose mund të ndodhë që shemull një diçka ose një mundësi është e mundshme me u banë në Android, po jën iOS. Pas në atë mënyrë, atëre vim dhe programojmë këtu, brenda këti foldere, brenda këtë, kësaj strukture dhe mund të jenë resource specifike vetëm për Android dhe i vendosim këtu. Do të thonë për momentin është vetëm values edhe disa ngjyra ose definime të ngjyrave, po këtu mund të i vendosim do të thonë nëse dojmë konkretisht vetëm për Android të, të programojmë edhe të do të thonë e, e, Po, edhe programim, edhe do një fotografie, do me thonë, shka ka lidhe vetëm me Android, për Android. Uh, edhe pse ideja, ku po them, dy tre herë po e përsëris, e mavi nuk është që konkretisht vetëm për Android diçka të bëjmë, po mund të ndodhet që në Android shem mund të pak më ndryshe në, në iOS, pak më ndryshe edhe je i detyruar të punosh ose ta bësh në Android ashtu dhe në iOS në ndryshe. Kjo është struktura ku vetëm po shifet se vetë main application, domethënë e edhe edhe pse kam më qenë për Android prapë merr kët Maui, Maui app, e cila do të shohim më vonë Maui programin që prapë e kthen dhe e e, e bën si program kryesor edhe për Android. E mira e kësaj Maui është se dhe, kur bëhet domethënë deploy ose kur compile kompajlohet në native code të asaj platforme. Pra, do me thonë, jo, nuk, nuk ba diska, shemëll një aplikacion paka shumë diska, e pas taj që me pas një far interpretus nërme, në ndërmjetë, e kur aplikacion e ekzekutohet për mes interpretu të mu interpretu në sistemi operativ shemëll iOS. Jo, me të vërtet, kur aplikacioni ba deploy për iOS, ajo përfundon si kur iOS, uh, me thonë native code i thojnë, uh, të man ajo si me pasbo me objective C, sa e di u nëse nëse e ndë e përdor objective C, iOS-i, me objective C ka punu, nërsa Android i shemë Java base, edhe tash para prakisht mund ka ra, jam kam qeni detyru me një moment, më herët, versionet e ma herëshme, me bën një punë për Android dhe konkretisht me Java. Ktu edhe e thirr Java, do të thonë se është e mundur me e thirr Java përmes një e, librarie Mono se disa sene kur janë specifike prap Androidi, do të thonë për bazë gjuhë ka Java. Po edhe pse këtu janë, ku thash veç e veç, a, më falni, harrova me tregu. Kjo Android Manifest XML është faktikisht e, kërkesat apo e, ato um, um, mundësit e, features që ja lejojmë apo nuk ja lejojmë do me thonë aplikacionet me i përdorë. Për momentin të qysh nga fillime e ka Access Network State dhe internetin. Në, këtu nëse dojmë shemëll të veprojmë di përmes kamerës, duhet të ashtojmë shemëll edhe këtë do me thonë si kur është kjo në këtë mënyrë, e shtojmë dhe e Android Name, shembol, permission, nëse është camera, nëse është dikon, është pak, e, e në këtu, camera, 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 hmm, në përdel, Android, në permission pëse nuk po vendos të po mirë si do që tjetë ku ashtë po ashtë dhe një qëtër metod faktikisht ma e letë uh, ku shkojmë të projekti right click properties dhe këtu do të bat load uh, tech application android targets uh, jo po android këtu Po no dikon duhet të options package signing jo yeah. ja. Mm -hmm. android targets no cost jo ja, lollipop kto është minimum target android framework mundon minimum për 5.0 ku ishte mundshme me mar edhe at ë uh, <laughs> Ok, tash nuk nuk po moj me e majt ku ishte sakt për uh, shfar package name manifest manifest okay këto n pak e ka ndruaj 6 ka qen këto te 6.0 ndersa këto e, e ka ndru pak opsionet Edhe ndoshta nuk është më e mundshme me i vendos uh, përmes edit mode open with uh, Ok, okej, okay, nuk, nuk mujnë, për normalisht këtu duhet me mujt me vendosë shemull Uses Permission Android Name Android Peak Permission peak paktën kështu un për e maj po mend pe di se kamera është kamera po më vika çudi pse nuk po i liston mundësitë se çka ka. Por shekse në user interface ashtu të paktën ka qenë mundshme këtu, ndoshta nuk jam to e pa këtu ku ka mundësi uh, më i marr. ë është më lehtë më i pa shem mund cilt janë mundësitë ose permissions që mundemi më i dhan uh, për Android, cilët mundemi më i dhan për iOS. Shemë për ta shfridzu kamerën, për ta... Ose nuk ja lejon kamerën, ose uh, location, për ta përdur location. Uh, peki... Mi me gjithë tash. Manifest mërë këtu du jetë. Package name, application... How the head required permission to name it? Ok. Ja, përshë, ndryshë është. Ma hapi këtë uh, dritarën, do me thonë, për kështu e kanë largu, po, ja, kështu ka qenë. Android Manifest. Tech Properties, nëllë, shka thotë të Properties, pa ja, Tech Double click properties in solution explorer and select the android manifest in the properties tab. Eh, ka qenë, po tash nuk po delë që shto. Uh, nuk po muj me e hop si Ja, ka qenë dhe vëshem, kjo është më herat për gzamarin, në këtë mënyrë ka qenë edhe për, edhe për 7, edhe për 6.0, dhe me dhe kështu edhe ja, kanë qenë të, me required permissions, edhe ke mujtë me zjetë cilën për e liston. Po për maui nuk është, së për kuptoj, pëse mos me mujt me, me i vendos, me, me i listu. Se ka qenë e mund shme për uh, XML dhe për, dhe me dhe si XML, me i hapë kështu, edhe me i zjedh. Nej, se më stundin ko, se humba shumë kohë në fakt, për për kjo shumë është detaj vogël. Um, tash, uh, tash, për të vazhdu shemëll këtu njëta edhe është për iOS, më do këtë është kjo info për list, ku i vendos disa parametra konkrete për iOS, të cilën në nuk, nuk di, nuk kam punu, ose nuk kam bo, deploy për, për iOS shumë, po si do që tjetë neve nuk në ne intereson shumë ato, ë ne dhe na intereson kjo struktura tek ne. Do të thonë se çka vendosim ne në ë si e, Maui është faktikisht Maui aplikacioni është një app e cila ka edhe një kod në propavi, app edhe main page me the main main page Fillimisht është programi kryesor kjo Maui programe cila është sikur në ato tjert në Blazor dhe Web API në më thonë ki programi kryesor program PIKCS ku është hyrje e programit apo maini i programit edhe këto sikur edhe tjerët do më thonë për të kryu një MAUI aplikacion në duhet një builder e cila është MAUI create builder edhe pastaj builder ok, këto janë use MAUI app, ku po të të shemull me përdor si bazë këtë app, e, klasën, dhe me të këtë, për me kriju MAUI, edhe ok, konfigur fonts, që i merë fontet në këtë mënyrë, nëse min debug, e, ban build logger, at debugger, ok, këta nuk, kjo është tishka e re, pës ma heret se kam hasë, po shemull, këtu vazhdojmë, i bajm builder, pik, services nëse dojmë shemëll me bani ad single ton apo ad si, si, si vendosë shemë servicet në në aplikacione dhe më thonë, të mëhershme. dhe të shkujmë dhe shumë dhe me thonë këtë app për shak se përmes kësaj klasës app po kryot aplikacioni dhe me thonë kjo main programi e thirë këtë app nëse shofim këtë app epi e për dhe me thonë kjo aplikacioni kryesor i cili ka ë um, si struktur ka gzemol, do të thon vetë është application edhe um, hapë. Do të nëse jeni ndjeni në për XML, kjo duket sikur XML. Do të thon është një tag uh, ose element application e brenda application kemi pastaj application.resources. Në këtë mënyrë gzemol e ka të mundësh për shembull sikur më thon uh, atributi resources i cili është uh, si pa them hajde ma thjesht me thonë, resources është një variabel e application, është brenda, brenda klasës application, është një resources, e pastaj ka këto e, mundësi me i definu e, resource dish, dictionaries, që i bje faktikisht resources nga jashtë. Këtu që më herët e përmenda janë dhe tek resources style, janë colors, example, dhe styles. Nëse i shofim këto, këthejemi dhe të i shofim disa definime ë do të thonë kemi një ngjyrë edhe për nëse i kemi lënë në emrin primary është kjo ngjyrë, secondary është kjo ngjyrë, the tertiary është okay. Do të thonë për mos më i përdor direkt e, këto ngjyra na i definojmë shembull këto edhe me emrin primary, secondary etj etj ose bëso tjera definojm brusha të ndryshme, domethënë këta janë ngjyrat për brushat, për, për edhe i lajm ose për emën yellow, niche as accent apo diçka. Absolut si kam përdor direkt këto po. ë te ndërsa styles prapë është sikur CSS stili nuk është e njëjtë si CSS-i, po një struktur pak më ndryshe, po këtu shembull prapë kemi uh, activity indicator target type, do të thonë për activity, për klasën activity indicator e e lajm një uh, color me këtë vlerë sepse app theme binding uh, tash ndoshta e keni vështirë ju me kuptuar këtë uh, strukturën po nuk po shkoj në detaje këtu se kjo më e komplikuar me të shkoj fillimisht ta shpjegoj example pak në këto ku është më e thjeshtë. Në app vetëm i kap dictionaries, kjo është ë uh, për momentin lenë kështu, aq për mend un nuk po duhet të hik shumë këtu. Po vetëm se po shpjegoj këtë se shembull në application kjo XML NS do më thon ë uh, e tregon uh, namespace-in se prej ku po e merr namespacing. Do të thonë definimi i name it është në këtë uh, skema e name it është kjo. Do të thonë këto dyja janë gjithmonë të faktikisht katër për çdo element 3 apo uh, faqja 3 që hapim kë këtë vendos të parën e cila është gjithmonë kjo. Do të thonë kjo është namespace i si si më thon shembull using system pick uh, pastaj një um, e cila ekziston brenda këtij namespace me x edhe i qaset, do të thon këtu në example uh, strukturës do të thon e thirr example se kjo është për mau kjo është për example konkretisht këto disa elemente pastaj kemi këtë një e, e definojmë këtë lokal, do me thonë një um, XML ose një, using me emnin local edhe e marim do me thonë thjesht uh, assembly ku është uh, namespace në e, e do me thonë faktik është kodin e kësaj XML ku jemi duke e marë pre, ku, ku është kjo faktik e, e, cila i bje uh, do me thonë projekti, baza, kryesori ja, cilë namespace kursin nga 0 të kënjish i mavi që do të të është emni i uh, projektit e pastaj uh, x class cila është klasa për kët uh, example klasa është kursi nga 1 shit tek 0 që do të thotë është domethën app kjo këtu është app cs cilën klas ku e merr nëse hapim kët app example cs nuk është uh, filozofi kjo është vetëm thjesht e ka në prapavi një uh, um, component e cilën mënyr implicit dhe është të fshëjur, po kjo faktik ishtë i pregadit components që do të thotë e ban load qatë gzemëll edhe i pregadit komponentat që i kemi definuar në ekzemplin të uh, exec, uh, bohan build elementet që më konkretisht këtu i merr shkon te resources dictionaries i cila po merr te styles colors edhe i ban gati i i, i do të thon për të mujt me për me mujt me i përdor në aplikacion. Dhe pastaj si kryesore si pik hyrse, do të thon për main page, kjo është vetë para definuar me kështu e ka emrin për main page e merr një um, class new app shell, do të thon si kjo kry, edhe do të thon maui programi e krijon një aplikacion, nëse aplikacioni fillon kryot prej app klasës, app klasa si faqe kryesore e ka këtë app shell. App shell është sikur një farloj me than guac apo container, kutinja kryesore, ku nëse shkoj me pa këtë app shell në kod përgjë, nuk ka asgjat diska se ashtë shemë o linishalize components e cila vetëm gza, këtë kodin gzemëll të vetës e, e ban, po nëse hapim e pshelën gzemëll, shofim edhe këtu, okej, okay, me shell, e cila është vetë shell, këto prap i pam, shka janë paka shumë, më x class, e me klasën e cila është e pshell, prapë të... E, si sharp klasën, xml-i për maui, xml-i në, në, në e definume për x, e merë uh, tash uh, për local prapë merr është uh, namespace i bazë, do të thon projekti ku është. Dhe këtu e kemi shell flyout behavior është disabled për shkak se shemull ka mundësi me një aplikacion me pas më shumë se një shell. Po ndoshta është interesant shemull të bëjmë uh, run edhe të shohim se çka ose jo, ja, kemi edhe 1 minutë po e përfundoj me spjegu me këta në tjetë teorike kjo ora e pare, pas taj bajmë rane dhe e shofë me shka dalimi pak ma konkretisht këto. Më dhe në këtu kemi një shell, një kuti, sepse ka mundë si shemëll me i pasë më shumë se një uh, tabs, ose më shumë se një container për aplikacion. Edhe nëse shkon shemëll, kjo flyout behavior është nëse afrosh, anësh, shemëll uh, në mënyrë uh, në nënën e majtë uh, uh, ekranit, shfaqet sikur menyja e cila për momentin ok nuk shfaqet se kemi vetëm një shell, po mund të bëjmë edhe shell shellën e dytë këtu copy paste edhe të do të shohim se shembull do të janë dy, do të thonë dy shells, edhe pse mund të jetë kat local, do thonë ë uh, faqen prapë merr të njëjtën main page të dytë të shohim të njëjtën, po titulli duhet tjet të jetë tjetër edhe route duhet të jetë tjetër, do të thonë tjetër navigation. Sepse titulli është titulli i faqes, content template është e shabloni apo template-i se cilën faqe do ta shfaqim. E këtu i kemi thënë me e, me këto klapa gjerprore brenda këtyve Uh, thojzave dy fishe e kemi do me i thirim do template apo do një kod uh, sikur edhe puna në resourceve. Në rast në konkret shembull e thirrëm ka data template e cila faktikisht këto është cukur po e thirrëm në ë uh, si më thon me, me thirr në klas edhe që e merë një parametr, aje parametr i është kjo local main page. Nuk është uh, local main page, ma konkretisht është main page po local, e, e kemi definu se namespace-i me local, na dërgon tek kjo te ky namespace, do me thonë te kodi, e pas taj local.namespace jemi duke u qas, do me thonë këti kodit e, këto, main page, e, këto, faktikë një e një të faqe a këto, që do thot, për template mere për bazë main page-in, e tash na okej, okay, të njëtën për dy template-at ndryshme, mone, për dy faqe të ndryshme, po titulli du tjetë ndryshe, dhe route, route ashtë faktikisht sukur me thonë, në web ku e kemi ku e kishim shembull slash login slash logout ose slash uh, data show ose slash index etj etj kjo do të thonë emnat e faqeve janë këto a uh, ngjela pa e shpjeguar shembull çka është main page se tek main page kodi është i thjesht pak nuk ka shumë kod, po ka shumë XML. Ktu po ndalem, më mirë të marrim një një pushim 10 minuta, pastaj kthehem na pak e shpjegoj këtë edhe filloj me shofim, uh, në preview edhe vazhdojmë. Pra atëra do bëjmë një pushim 10 minuta, kthehemi në 10:20 e, e, e vazhdojmë. atër këthejemi pra orën e dytë. Po vazhdojmë me faqen pra main page aty dhe të spikojmë tash më konkretisht ma, në mënyrë më ma praktike pra këtë gzemëll uh, gjuhën edhe pse edhe unë vetë nuk jam do një eksperti ma dhe kësaj gzemëll sintaksës edhe në përgjithësi ma vëj uh, teknologjisë sepse ashtë e re kjo i ka një vit që ka dal edhe unë ju them drejtën dy aplikacione kredi kanë bërë këto do të thonë edhe un jam i ri po për plot punë të cilët duhet më i bëj edhe mua duhet me kërku në Google ose me pa po të paktën mund t'ju japsin një farë hyrje edhe t'ju inkurajoj që shembull të programoni sepse mbi gjitha kjo është si sharp, se drejtoj ju tregova kjo është fakt kjo është struktura, nuk është pa tjetër me edit sakt shka pëndot që shka pëndot, po ju mund të programoni edhe minimalisht duke edit mavi strukturën, mjafton si sharpin dhe Gzamëll paka shumë, pa dhe gzamëll jo, jo, nuk kene nevoj shumë e shumë, mund gjeni tutori, tutorialet dhe si cheat sheet, do ai faqe të cilin një faqe ku tregon çit uh, elemente mi përdor në çfarë dhe sh, uh, në çfarë mënyrë mi përdor. Rastin konkret këtu e kemi pra do të thon uh, për çdo uh, faqe, do të thon çdo faqe në Maui është content page e, apo faqe cil e cila i thon shem vëllash e përmbajtje si në rastin konkret këtu e shoh e shohim se është kriju vet faqe ose main page është me content page dhe jo sigur ato tjera të cilët ishin uh, application apo shell ishte app shell e tjera tjera po main page main page dhe gjitha faqe tjera janë me content page edhe nëse e shtojmë një tjetër faqe këto add uh, new item kur të zjedhim për net maui e marim me content page XAML ose C-sharp o shemull XAML e marim dhe nëse ja lajmë shemull, ok, new page 1, add a i në eshton një new page 1 XAML me C-sharp kodin e ti, dhe më ton klasën që korespondon me këtë po mbi gjitha, e shifni edhe këtu dhe më ton është kështu content page direkt këto i shton, sepse është vetë e i lidh me klasën net page një që e merë këtu, kjo është klasa, namespace-i për example dhe maui, titullin, mund të jandrojmë titullin, dhe këtu direkt kje e vendos vertical stack layout, dhe ka vendos një label. Kjo do të thot faktikisht kjo uh, vertical stack layout i bje um, vendosja vertikale e elementave, që do të thotë elementët vendosen ë një nga një nga lart e poshtë, po ideja është edhe pse ti don për mrena brenda ë faqes Ok, shpejt për hapi paintin dhe të në mënyrë vizuelet të, të mundohem të spjegoj pak. Më dhanë, edhe nëse e kemi kështu faqja është kjo shemëll për e cilularit ose smartfonit ok tash kjo vertical stack layout do me thonë gjithë elementet të cilët vendosën do të vendosën edhe pse të vendosë një label të shkurt e cila vetëm kach aj e zëvendin që qeshë. shumë qash. Pastaj tjetra vjen me radh këtu. Tjetra vjen me radh këtu. Edhe pse ke një buton të vogël, ai buton do të jetë nga e, nga qoshi në qosh. Dhe nëse ti vendos me të kesh një strukturë që diçka të vendosësh kështu dhe pastaj kështu e kështu, atëherë duhet diçka tjetër, jo vertical stack layout, po duhet, për shembull, një farloj, gridi fillimisht që e ka tri kolona, e, e vime edhe te ajo po vetë kam vetëm se kam fjalën është tjetër struktur, tjetër element të cilën e definon kët. Po kjo vertical stack layout do të thonë elementët vendosen një nga një e, në mënyrë vertikale të poshtë, edhe pse ne i vendosim këtu një pas tjetrit që normalisht i pret që tjetë 1, 2, 3 po ato nuk ato nuk janë me me një me një rresht kolona të ndryshme, po janë faktikisht rresht të ndryshme, një komplet, dy, pastaj tre. Dhe këtu e kemi vetëm një label, pra, pra kjo faqe vet direkt në, në vetëm një label. E ka label e ka uh, properties ose vetin për tekst, teksti që do të jetë brenda labelit. Uh, vertical option të regon shemull uh, e, mënyra vertikale ku do të jetë, do thonë elementi është element pa marr parasysh sa kemi caktuar madhsinë dhe tash si më vendos. Nëse shembull label e kemi lënë 300 piksel dhe kët vertical options e lajm center ajo rrin mes. Nëse e lajm top, nduket as top nëse nuk gabojm, po të shohësh ka një mundësi. ë uh, center, okay, fill është komplet e mbush start nalt, jo, jo top po start është lart, end është në fund, end në expand, në fund dhe në të rritët, asun sakt nuk di me i kuptu këto shkajan, po vetëm se si, si di, gjithë të asun si di sak, du të me shikuat qit qitë qi që po thonë, du të apostojnë në Discord edhe e shofim, se asun nuk e di atyë të regon edhe me në mënyrë vizuale e shemë dhe shkarë dalimi këtë në vetëm, se di se center ashtë mes, end ashtë në fund, start në fillim, du me thonë top, sepse kemi të bëjmë me vertical options. Uh, kur të kemi të punë me horizontal options e cila është shembull mënyrën horizontale atëherë edhe kjo start është sa më në të majtë center është mes, end është sa më në dhe më dhonë fillon nga e djatha e vjen këndej. Uh, po, para pëse të shkëtë kjo faqe, unë po këthejmë tek main page. Në bi vertical stack layout, në më dhonë si elementi parë për këtë faqe është scroll view. Kjo scroll view nënkupton në shemëllë se kjo faqe, kjo content, kjo përmbajtje, është e mundshme me bo scroll, do të thon, normal se në celular do të jetë me gisht, ndërsa në Windows do të jetë me mouse, po, do të thon, gjithçka që ka brenda scroll, scroll view-it ka mundësi me u lëviz. E pastaj është struktura vertical stack layout, do të thon, lëvizje në mënyrë vertikale dhe këtu kemi një image, një fotografi që source e merr nga .net, po nga këtu nga këto, semantic properties description kjo ok uh, kjo është diçka e re interesant merd asun se kisha dit uh, kjo semantic properties e kishin vendos tash dot neti ishte për zdo element ishte e mund shumë përdor këtë semantic properties e description edhe jep një uh, description e pastaj vetë aplikacioni kur bot execute uh, edhe nëse aktivizonat audio uh, description. Kjo është për uh, shembull rastin e gret për, për njerëzit me të cilët janë të verbër që uh, kur uh, fotografinë ato normal ato nuk mundën me pa, po do të thonë, kjo i përshkruan shembull e për shkak se është një uh, si është fotografia pastaj e tregon uh, okay level 1 kjo spa, jo heading level kjo spedisha ishte heading heading level vetëm se description is i lexon dhe e përshkruan për njerëzit e verbër ishte diçka e re dhe interesante më duk po ende se kam se kam shfletu këtë mirë siç po e shohim këtu kemi një elemente një fotografi pastaj një label një tjetër label dhe një buton pa unë ko ta, ta ekzekutojmë dhe ta shofim këtë unë pa po ekzekutoj tash fillimisht në Windows machine që do të thot për Windows dhe do të hapet një form, do me thonë me të vjetërën kanë qenë Windows Forms, mund, mund dhe me me thonë në ashtë si Windows Forms, sepse s'ka më do me thonë programimi për, për Windows desktop aplikacion e ashtë kjo me XAML dhe për thonë Windows Presentation Foundation. Uh, dhe ja, si po e shifni, struktura pra ishte E, një e, vertical stack layout Po këtu s'kemi shka me me uh, Ja ku e kemi dhe me thonë Ka mundësi me ba scroll Kure, kure zvoglon Del kjo, për Windows del kështu Ndërsa në Android Nuk del kjo po duhet me, me Me kap dhe me thonë me mouse Mundemi me kap si kurse kur se kur ban Slide me me gisht Dhe ishte pra foto, Fotografi një label, label i dytë dhe një buton. Butonin, pra, butoni ka, dhe me thonë, x name, tash x, vetëm këthejmë edhe njerë, x pra ishte e definu me, e, ja ku kemi thonë, namespace-i për x është example, dhe me thonë, elementet e example, dhe tash, Gzamëll në mundëson shemëll me, e, me i definu një element, do me tonë këto elementet, këto mjë adhon një emën, e tash x, dy pika name, kujdes, nëse për si sharp kod, në të thonë kemi lanë shemëllë si x pik edhe em një të në x i ka mujtë me qenë variabla, pik uh, vetia, property 1 ose 2, këtu është me dy pika, në gzamëlla me dy pika, në me thonë x, dy pika name, që do të em një, edhe kemi lanë em counter button, në të thonë button për këtë buton, që postaj në prapavi, në kod, mundemi me ju qasë kësaj referenëse, këti butoni për mes e, e, counter button-a. Sepse, ok, teksti butoni ta click me, clicked, tash kjo eventi, on counter clicked, do me thonë për e lidhëm një event, që e, cila on click, su kur on click, si e lidhëshmi në në web e, blazer e këtu tash clicked, on counter clicked, dhe nëse shkojmë tek kodin pra tek page uh, uh vetëm bak, um, solution explorer, my, uff, uh, mupi, uh, këtu, ok, e tash tek uh, kodin main page, on counter clicked, që i vjen sender event args e edhe këtu kemi ba e kemi një variabel count 0 e kemi definu kjo tash është tjeshtë si sharp në konstruktorin e main page initialize components kjo standard gjithmon shkon edhe tash do me thonë fillim e kemi një int count 0 edhe në cdo klik pe inkrementojmë countin për një edhe pëthojmë nëse counti është një do me thonë ja referenca counter button pik text teksti i butonit do të jetë clicked edhe count, do të thonë një time. Për shkak për një a time për shumë më sa times. Else e bëjmë clicked 2 3 times etj etj. Do të thonë logjika është e thjeshtë, për çdo klik vetëm po ndrohet teksti i butonit. Edhe këtu semantika announce button text, do të thonë tekstin në ideja e kësaj është këtu do domethënë për çdo klik kje tregon clicked two times edhe njerë klikon clicked four times e e thot me meza za do me thon për thash për njerëzit e verbër kjo semantic screen reader ishte për ato dhe thash ja ideja këtu është nëse klikojmë ja këta po e ndron a që është logjika e thjeshtë, po ndoshtë është interesant me e pa se si uh, ajo home home prej ku po vjen home nalt aso nuk po mujnë me kuptu tash njëherë mos e ka gzamëll uh, app, jó, jak app shell, uh, po, tituli ho, most! app shell, de mert van ni shell, tás. uh, nëse e bëjmë uh, e ai pe ekzekutojmë shembull në Android emulators, iOS local device on nuk kam, nuk, nuk nuk funksionojnë këto. Po sido që të jetë në Android emulator. Fillimisht ok, ndoshta ti tregoj për si e, e nëse shkon tek tools Android edhe Android device manager. Pas të i hapet kjo dritarja. E këtu keni mundësi me i instalu, do me thonë Android device, edhe pse ai vet vet i gjatë instalimit të pak të një instalohet kjo Pixel 5 API 31 me Android Operating System 12. Uh, po nëse ju duhet ndonjë tjetër operating system ose tjetër procesor ose më shumë memorie mund ta klikoni new E uh, pastaj i uh, zgjedhni çfarë uh, uh apo Android TV, apo për shka konkretisht shfar pajisja do një me përdor, që më, udo, më uduk pajisja sa më e njajshme për pajisin konkretisht shka dhe, ku me ndoni ju me ba, do me thonë, compile dhe diploi aplikacionin. Po më po e la, tipike do me thonë, këtë shka është, edhe këtë që është mujnë me bo edit, edhe pas ta e ndëroj ndë një shkuj di shka properties të cilën të ndrejtën unë si kam prejk as njëherë, këto i kam lanë by default, po nëse baj start, tash unë këtë, kjo e aktivizon apo e hap emulatorin do me thonë të uh, Androidi që e kam unë. Sa të startohet, pra nëse po e shifë një këto, tash për tash vetëm zi dhe është duke u startu normalisht e pa e mbili këtë mështë ta rëndot shumë ok, po vjen vetë, Në më dhënë, kjo është emulatori i cili shemëll për shpejt me pa për afërsisht se si ka me u duke aplikacioni për Android rastin konkret. Ashtë e mund shumë në nëmële për iOS, po duhet me instalu, uh, unë thash duke të kesh pa tjetër një local di, uh, një device, e, uh, paisje. Ashtë ma e komplikume, por atë nuk e kam shumë qef uh, iOS edhe këto Iphone, iMac, nuk i dushëm Ok, tash kjo është Emulatorit Cilin un e kam Dhe shot, tash normal e, Punon njejtë, si kur me këto e, Si Android e, Si është, dhe tash këtu Kemi mundësi Tash tek kjo, e zgjedhim Android emulator, edhe zgjedhim kët Do me thonë, Pixel I cili është kjo Android, e tash nëse e klikojmë Këtu Uh, must be accepted to continue the uh, uh, okay or oh, sdk must be accepted okay i accept i have read uh, pixel api dhe tash ai aplikacion do të thon uh, main page nishi uh, a çe pa për windows do ta shofim këtu po tash normal pak më ndryshe se se sepse përshtatet këtu uh, për për këtë, për sa është mëtësia e ekranit për këtë në, në Android emulator. Po vetëm se normal për këtu vënon pak, e, në përgjithësi nuk ka është, tash normal edhe më varet se shfarë, Um, kompjuteri keni, do me thonë, po mbi gjitha uh, kur banë uh, run uh, ose demo preview në emulator uh, pak vënohet për shkak se për uh, emulator faktikisht i bie kur me thon me bo gati compile dhe deploy në device do të thon aq aq, aq pun ka, ndërsa kur e bën ran për Windows, ajo është sukur tjesht për e bën ran aty për aty, nuk je duke bën dhe një diploj konkret. Dhe për Android vënot, vënot, ndë një herë dhe di më vënu shumë, po të për parën herë zakonisht vënot shumë. Kjo në të vënohët, unë ndërko, po shkoj dhe shemëll tek main page i onë, po e shtoj shemëll edhe një tjetër label ose po e la këta jo vertical stack layout po po bëj shemb horizontal stack layout horizontal uh, stack layout e cila faktikisht tash i renditi elementet kështu e tash në këtë mënyrë edhe pse i kemi këto dy labels jo ja, uh, the tetran post ajde, welcome you Ja, të tek të ekstën nuk ka mundë Found device, come on. Welcome. Do të me ndru prejnë prapa nga kodi. Ashe mull tek. Okej, nëjse, në tek se këtohet njerë. Tash ki faktikisht e instalon këtë aplikacionin ton për Android këtu. Na si gjithmonë që dash herën e parë vonohet shumë, shumë vonohet derisa ta vendose. Nuk është se herëve tjera është shumë i shpejt, po prap është pak më i shpejt, më i shpejt se herën e parë. A, ok, olëti, tash po e shë pytin, falë, fotot ku ndryshojnë për shemëll për background dhe për fotot e ikonet. Okej, okay, për background, tash kjo është splash screen-i tash, fillimisht. E të regum, okay, vetëm tja këtaj përgjigjen, oltit. E, e, e të se në fillim, në fillim tek aplikacioni këtu kure selektojmë, e kemi, e kemi këtë splash screen-i, është këtu. Ja, në donë splash, SVG, tash nëse vendosëm një tjetër fotografi, vendosët këto, kjo splash e ishte në filem, vetëm kjo, uh, du me tonë, fotografia uh, e kaltër që dulë, dhe nëse dojmë shemblë fotot e ndryshme, tek images, vendosim fotët ndryshme, resources, images, edhe pastaj shemblë, uh, si kur ishte te main page, example, ku e patëm image, source, e tash ja .net bot për vetëm një tjetër fotografi vendosim me shembull foto 1.png edhe edhe e thirrim këtu vetëm foto 1.png ndërsa normal me kët add edhe existing item edhe shembull shkojmë tek fotografit apo tek kujdi marrim shembull fotografin Uh, ndërsa foton e ikonës ke, ke pyjt, foton e ikonës edhe foton e ikonës këto në fillim, do me thonë tek app icon, ja jako është app icon, sepse ki e përdojt të app icon të resources, app icon këto e ka vendosë. Mas leti është shemëll me emërtu uh, ikonën, do me thonë ikonën që e ki vendosti, me emërtu app icon pick svg edhe pastaj i i, i fshin këto i vendos ato edhe punon. Po sido që ti i bën add këtu dhe i ndron domethën këtu app icon ose shembull ikona pick png dhe ikona tjetër pick png. Vetë edhe s'm kujtohet njëra prej këtyn ve është ikona kryesore e, ndërsa tjetra është nduket ë mos nga bofsha e vindovës kërë e ekzekuton lartë të ka jo e, ikona gjatë ekzekutimi që është aty është dalimi më doko së i sigurët e okej, okay, tash për e, Android e kemi po kështu hapet e tash e mëllë unë për e, e, a, kërë e zvoglën okej, okay, nuk funksionon ashtu e, për Android u zvoglën ka screen komplet e, si mu me bërë ba me ridh që me për po shemb se është vertical stacked po nuk ka shumë elemente për atë. Dhe e njëjta është ok, Click me, click one two times do me thonë aplikacioni është e njëjta. Tash unë me sa e di është e mundshme me bëm hot reload i thon shemb nëse vendosim diçka tek uh, main page example shemb, hajde po e vendosim edhe ose hello uh, bota shemb po e bëjmë ja, ndrohet direkt preview se në me thonë ndryshimi nuk ashtë shumë i madhë, nuk kemi bandë një shumë uh, ose ndryshim të madhë, logik të madhë, ose e, normalisht duhet të funksionoj edhe, edhe nëse vendosi edhe një label, po, okej, okay, funksionon, sepse nuk ashtë, nuk jam duke ba shumë pun, pa e të bashkë të shtoj 3 label që të mundi me, me pocket vertical stack layout, edhe do tjera ok, e ta shemull e shofim se kemi mundësi me lëviz, po jo me scrolling iso, në ison, këtu po muj se ashtë emulator po ideja shemull unë po e e, e shemull po e copy për mes mouse se këto është me me, me gishtë dhe pse ka tjera metodë, tjera mënyra për të programujen pak ma mandryshe, një MVVM framework po kam vendosë për orën e ardhshme pak ma në detaje me shku me pa një program ma konkretisht dhe aty do të hapi një aplikacion që e kam ba une, nuk është i përfundun, po une e kam ba dhe aty e kam një API, një app kështu, kam e, DTO, kam database dhe aty shif një paka shumë dukot si kur një aplikacion pak ma gati, ma i kompletu me dhe pse nuk ka shumë faqe si app për Android, po shifën ma shumë pun aty për të spjegu. Son të vetëm pak si hyrje, ta dini strukturën, ta dini kush ka programoni. Dhe tash, ne um, po du me të regu pak këtë idejen këtu të kjo app shell, ku i patëm të shelli, vetëm një shell content. Tash të bajmë edhe një tjetër shell, ku ja lojmë emnin shemëllë jo home, po ja lojmë shemëllë emnin facja, edhe data template jo, main, po përjalojmë me si e lam emnin e dyta, new page 1, new page 1, ki vetë po nësugjera në kë kështë kjo, edhe emnit do tjetë shemull tjetër, autit do tjetë e njëtë zakonisht, si kur uh, template-i. Dhe nëse e bojmë flyout behavior jo, po shaka tjera flyout shemull përjalojmë, e bojmë kështu, dhe nëse baj hot reload nuk i dija bën se ndoshta lip compile kjo po të provoj. E po, ja. Yeah. Faqja është tash një tjetër, welcome to net maui, dhe me thonë është tjetër faqe Këtu është shemull shell content, këtu nuk janë vetëm, si me thonë, faqet sepse ti faqjet shemull nga një faqe në faqe tjetër, shkon në tjetër mënyrë, po këtu është shemull, um, Një uh, shell content, një content tjetër komplet uh, Mund të tëjmë edhe shemull një faqe me, Do me thonë kështë e flyout E tash kemi edhe mrenda shellit Ka mundësi me ba tabs Nëse nuk ga baj, uh, ka mundësi me ba kështëto Shell content po bo me po bo, uh, tab, uh, tab tab view by tab tab, um, tab root ja tab root I thought content can only be set once. Ja, nuk di. Okay, tash, kitojt, e di, Okej më së të nga trojt tash se së më si e bën po vetëm më është të mund që me bo tabs e kam të aplikacionit tjetër, i shohme më në detaje atë aplikacionin tjetër, ma konkretisht se si radhitën uh, radhiten, uh tabs të ndryshme këtu, uh, edhe pse kemi uh, shell content si faqe kryesore këtu, 1, 2, 3 këtu mund, mundemi me i pa prap shemëll mërënda kësaj, eh psikonat më dhaja 1 tab 2 apo 3 etj etj sepse ideja e kësaj shell app shell është çmënd me pas më shumë se një faqe aty. ë uh, dhe më konkretisht do të mësojmë një far framework i cili ndihmon pak më shumë navigimin për një faqe në faqe sepse shembull kjo nuk është navigim faqe kjo është çmënd po e hapim një faqe apo tjetër në faqe ndërsa me kliku një butoni me shku tek faqja tjetër shembull me hap uh, shembull e kemi listën e produkteve, e klikon produktin, pastaj hapet dhe tregon detajet e produktit. Ajo është uh, ajo është interesant ose shembull si më i marrni ardhënat për i databazë ose prej API-ja dhe i vendos këto i shfaq si grid apo uh, mm. si elemente. A uh, tjetër për start është ka të ishte interesant me tregu për sante, se sante pak, shumë pak, vetëm si struktur, e tregova këtë, dhe me thonë, si ashtë për me fillu, uh, si fillon, si programon, si shtot një faqe, a... Uh, për në start në do shta është ma shumë se bol, se për një herë shumë janë edhe këto, me lijetë normal, okej, okay, shemëll, këto, ajë që shemëll, si li tash, shemull po e bajmë këtë tekstin e par shemull ku e kemi këtu hello bota ta shemull po e zë mundem i kësaj si thamë me x name, e mërtojmë dhe me thonë një emën shemull teksti po e, uh, e lajmë edhe shemull e lajmë ne në logjikën e butonit në këtë klikt këtu Por post që ndodh, kjo ndodh, shka ndodh, ne keve mundësi ta është direkt dhe me i thonë fond teksti, pik, tekst, e jak jo, këtë, jo kjo, pa e mërë me shemull një tjetër tekst, nga, nga klikimi i butonit, shemull, edhe ok, hajde pa e lojmë, kështu që ta shumë se jemi tu e ndru e, count e vendosim count. Save. A e rebuild, ok. Se kemi bëha ndryshime edhe në kod në C Sharp. tash rebuild dhe në apply changes, ok. Për së dy rebuild. Në kërkoj me bërë i build Se përse zekonisht kjo hot reload ban Ose nuk e ka problem për me shtu një element në gzamëll Sintaxën Ose me hjek Ose me ndru pak user interface-in, ndërsa nëse bën edhe kod në prapavi, atëherë patjetër duhet me me bë rebuild. Jo gjithmonë, po në rastin konkret e kërkoj. Edash po shoh më se do me e bë deploy pak më shpejt se herën e kaluam. Ndo është të gani interesant dhe me pas ndru këtë të splash screenit, këtë color këtu. Oke, okay, nise. Tash, nëse këto e klikojmë, të ngatë nga klikimi butonit, 1, 2, 3, 4 në me thonë e shofim, e, e po të sa letë është, sa let është me i lidhe elementet, që vetë e vetëm e le mërton elementin, e, këmë i këto, i jep e e mërton me x name, i jep referens, pas, pas ta i qasë është në kod, e, e me ata, uh, as unë nuk ka që i ditë gjitha shka në ofrojnë këto edhe me thonë uh, referencët për x këto example data type factory method field name cd nuk e përdori name mas shumë të name përdorët në këtë rast në në vretë kam font size, ok, të ashtu se si cilë ashtu, i ka këto pak e shumë, të ashtu duken ka një në andë si kur uh, HTML, pak kemi punu herën e kalume, edhe pak dini besoj hëpë më lëk, që këto e në font size sa është fonti për këtë label, nëse do me bërë shembol edhe më të më të madhe, 26, uh, ja, cila gëllëkom të net platform UI, u rritë kjo, ose 36, edhe më shumë form size nuk është ndërsa, um, një ndërsa na në po se arro me thonë këtu a e pom se si rënditi rend këto welcome to net maui welcome you dhe faqja jon dhe me thonë kjo është një të shumë i dalimin edhe kjo shumë më lasht e dyta tash për shak se këtu e patëm horizontal stack layout, e shifni radhitën kjo kështu, kjo kështu, dhe me thonë radhitën në mëni horizontale. Me bo këtë vertical, me njëherë radhitën kjo lartë kjo poshtë, edhe nga fillimi dherin fundë ose shemull kjo vertical option center uh, jo ja, center po shemull, shemullt uh, horizontal option e bëjmë shemull start janë fillim end i bjen fund ah uh, vertical uh, stack e dyta nëse e bojmë ndoshta end mund të shkojë në fund po zbesoj bash në fund fund jo ja. A jo, normal, jo për shkak se nëse bojmë hate, hate request shembol, edhe bojmë shembol 500, e tash nëse bojmë uh, end, e, edhe end e kemi bo end edhe bëjmë pak 500, hate request, a ka kuptim 500, 500, Uh, nuk e di, ndoshta do të më bë uh, reload. Sepse shembull nëse është shembull request i më madh, nuk e nuk e di është hate request apo hate ë uh, jo, kjo është maksimum minimum hate request do të jetë. Po nëse bëjmë kështu, ta shembull realisht uh, madhësia e uh, label-it 2 do të jetë uh, 500 dhe tash është më ma e madhe jo vetëm sa është ajo bë, automatikisht dhe nëse për shkak se kemi bë end duhet paraqitet këtu poshtë dikon po mendoj se duhet më e bë uh, restart nëse nuk jam të ngatru diçka se si të ashtë asunë si jam ekspert i gzemëll, edhe mu shumë po humbi ko kur po duhet me i drejtu elementet, po humbi ko në për Google në për ashtu se jam tuk e msu këtë gjumë, gzemull. Po, si që përqyfnin, bëj gjitha ideja, shemull, kënaq fakti se programon si sharp në prapavit, dhe me thon kodin përmbajten, se tash këtu shemull prapë, vazhdojnë këtu bëjmë shemull kod me API, kërkes, HTTP request, e, database, njëna tjetra web API, në fund i thirë këto në kod në prapavit këtu, ban inject, e, servisin i thirë edhe vinë me një variabel, pastaj variablen këtu për x-aj në mundët janë do metoda pak më të leta për shemull i merë krejt elementet edhe i radhit një nga një elementet meren këtu në në UI Pse nuk naku exekutu kursi, ja kjo është shemull net aplikacion, okej okay. faqja ja, ku i di e kam gatru hate request është diçka tjetër e shoh me e shoh se nuk po e di çka është problemi nuk po e di pse mos më mba kjo 500 po nëse këtë dytën e të parën e bëj ndoshta a vrejhet dalimi ajo ajo do të më bëran Tash për ndoshta më tregu pak edhe shembull idenë se në fund kur e kryen aplikacionin, Në shembull supozojmë se kjo është aplikacioni definitiv, uh, si më e dorzu. Shove se do një këtu, a kemi bëu diçka? A okay, tash po, e tash shembull këtu po. Shembull çe kjo welcome uh, net mawi tash nëse vendosim vertical option end, kjo kam më shku tash këtu në fund afër kësaj. se më rejo? Dhe në ndi hot reloadit direkt. Sa shtë të bë? Sa të mba mod di hyperview dhe të me këshir uh, opcionat diko nuk i ka mirë. Uh, horizontal, e për më për horizontal, start, po, e pse edhe për këta vertical options, and an expand ja ok nuk e di se di pse nuk po funksionon do të më kishë shembull kët layout asun thash nuk jam aq i mirë po tash nëse para se ta kry vetëm po e tregoj shembull edhe idejen se nëse në aplikacionin shembull kur është kry ku shkon si e merrni tash un kam shku në debugging e kam bën në debugging po mundet shembull me bë release se më mirë është po release edhe nëse e bëjmë shembull vet aplikacionin build sa është zhvendosët për release ok, e ta shemëll e ban build e Në moment që bëhet aplikacioni build, tek folderi aplikacionit ku është bëhet build, aty vet automatikisht kryohet e, verzioni APK, do me thanë që ka mundësi me e dorzu edhe pas taj e, mundeni me, e, me instalu në e, aplikacionet e ndryshme. Ndërsa me bo, do me thanë, deploy në Play Store ose App Store, ajo është që të shka, nuk është e mundëshme edhe për mes Visual Studios, pa ajo nuk kërkon shumë ide programimi që ka kërkon shembol uh, aftësi dhe më tonë për deployment për Play Store ati du të kesh një account e, e kam haru shumë moti shumë moti para 8 vjetëve kam bo një aplikacion për test deploy në Play Store nuk kam bo moti së unë zekon ishe kam bo aplikacion kam bo të puna janë konkret për ndo një klient konkret për Coca-Cola herën e fundit kam bo një aplikacion në uh, ato depo të mdhaja por me i skenu uh, paletat të mdhaja me, me koa kol por me marë edhe në me API e merë mer të do me thanë përgjigjen se ashtë në regull kja apo jo me barcode scanner Sh, aplikacioni ka qenë UI shumë e thjeshtë për në prapavi ka pas shumë edhe është dasht më bë për Android e kam bo me Maui Okej, okay, tash, kjo, o, bo, jo, jeme nuk o, bo, vonon pak po do të më shku me right click open folder in file explorer dhe po vënohet shumë po vënohet ok tek bin e, debug vetëm se ekziston aplikacioni a funksionon shpejt, po mendoj si gju a është e shpejt. ë uh, un, po unë mendoj se punon shpejt sepse ku thash që ndrem uh, në fund kur compilot kjo prap bëhet shembull në native code, do të thon krejt uh, aplikacion për atë po vënon shembull këtu. Shif ku po vënon shembull sa shumë po vënon për me bë deploy edhe compile, sepse po e kthen në gjuhën e vet, do të thon Java realisht, Androidi është në Java, e kthen në Java. Edhe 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 krejt këto assemblies, po i bën optimize. Unë e kam pa po punon shumë shpejt. Për mendimin tem është shpejt se është native. Normal, nëse ki punu mirë, nëse ki bërë arkitektur të mirë, nëse ki bërë aplikacion të mirë, nëse nuk ke bërë aplikacion të mirë, aj, prap, e, mund të punu edhe ka dale. E, olë tho të thotë është me thjeshtë, fë, po, është Po, si me than, ashtë ma e kapshme, olti, edhe pse këtu shemblë problemi është se për posë si sharpit dush me edit këtë gzamël edhe radhitin e elementëve, do me than, atë dush me edit, të cilën unë konkretisht si arjan nuk jam ma qimirë. Po, njëjtë edhe në Blazer ishte me rancim me edit po aty duhet me ditë HTML, dhe HTML e dim e, e gjithë, e për atë shembull ndoshta blazer ka qen pak më e pa e, ideja është e njëjtë, e, e njëjtë është. Se pëzo, edhe këtu shembull është e thjesht, vno, vendos faqe, po edhe këtu faqet mund t'i vendos shembull me foldera më brenda më jashtë. Po këtu prap nuk bëna login nuk bën ndonjë diçka se shembull edhe këta mund e lajm shembull loginin pra pa vi me um, API krejt më varat si, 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 e, si e punon. Shemull se edhe këta mund është me lan gjithë shka në mini web API dhe pastaj këtu vetëm i thirë. Ose e bënë edhe një login uh, faqe konkretisht ku, ku uh, klikon butonin dhe pastaj taj login. Po, kjo nuk ka shemull për dalim që përdo tolë të majë thjesht, kjo nuk është shemëllë sukur Blazor që është web API, web aplikacion të cilët i ka disa standarde dhe pun të cilët du ti më ju përmbajt si punën e shemëllë authentication, authorization, e lidhë kështu e lidhë ashtu sepse e me HTTPS, sepse ati shemëllë du është me më ju rujtë, um, a, s'na i njofti, do shemull me me mar prej session cookies ku diçka me urujt se je në web je për për çdo këtu është aplikacion këtu shemull vetë mirëmban shemull ky buton e thirr kët metodë dhe për me bë login për ndryshe po pse nuk na bani resource style e ndonjëherë këto këtu është pak e keq se ende nuk është që një vje, i ka një vit po të ende nuk është bash shumë stabil Se këtu këtë në regull, apo këtë thot maui splash theme missing. E cila sashtë të vërtet. Vëqë clean do të mja bëjë dhe funksionan në regull, ndo njerë. Ndo njerë do të me mbyllë krejtë me hapë prapë. Sashtë stabil, Po ajta a ka kryu di shka Se tek debugging shembol për Android, ajo nuk e ka vendosë, nuk e kemi bëjë. Uh, Te iOS, jo, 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 nuk e kemi ba, nuk e kemi thanë konkretisht, të vetëm i ka kryu këto Windows OK, normal që e, e kryon, se për Windows është e thjesht, publish, aga, ja. jo, uh, tek, bin, release, Android, jo, nuk ne ka ba, nuk ne ka ba, heqë, se shemëll më mirë është me marë me i hje këto platformat tjera, po se di pëse në bani, në veç pak, rebuild prove edhe njëherë, nuk e gjithë, bani fail për palidhje, ndë njëherë, kështu nuk bani ban fail ndë njëherë, sepse ka shumë punë shka i, i, i faktik ishtë i kthen në native code dhe ki compilerin, nuk e ka 100% stabil, jo gjithmonë ka sukses, po nuk është se ka me të vërtet do një problem, do një gabim. Thjesht, ashtu, e, uh, nuk funksionon. E, uh, ban clean, bani clean, bani rebuild, ose e mbyll aplikacionin e hap prap, mund të funksionoje. si kur zdo, sikur zdo projekt në Windows në Visual Studio. Se ka pas rast edhe ku edhe këtu në Discord në pytje, disa student kanë pas probleme me disa projekte, edhe mi kam thonë, në dhullë në ose restarton në kompjoterin, funksionon. Ta është vetëm edhe këtë më e të regu, për po vënohet shumë, me pashemull këtu si batë release, edhe pse unë kur bëj, dhe me do në kam bëj vetëm për Android, unë i kam fshi këto, platformat, kam fshi iOS, Mac, Dizen, Windows, i kam fshi këto folderat tjerë, edhe tek uh, këtu uh, dhe më thonë, projekti, i kam fshi uh, këto dytë parët edhe këto tritë fundit, e kam lanë vetëm Android këtu, edhe këto në fillim, i kam fshi këtë komplet, edhe këto projekti këto, këtu projektu, i kam fshi, edhe pas ta i batë, dhe më thënë, vetëm për uh, vetëm për Android Vault Build. E ndoshta është ide mirë se për ata është duke bë uh, ke është fail. Atë fshikto. Kështu shinkta Androidën e lajm. Ja, ti zonë hekim. Foldera ti fshinom, si fshinom njëta, po po i fshi, Nuk po më lëmë i fshit, është së është duke bëhë bëllë të enda nuk e ka bëhë cancel. <sighs> ah, okay. shumë në i morë kohën. Nëjse, uh, <clears throat> a kemi pytje ndërkohë, se uh, po në i merë kohën pa, pa, pa lidhe për me bëhë bëllë. Okej, okay, cancelled, cancel, të okej, okay, shpejt, mas ju bëhë. Ndërko, mm -hmm. nëse keni pytje, tu jam mm -hmm. edhe pse di se kjo ishte ndoshta edhe shumë informata për në start, po vetëm do pak me pas idejen edhe nuk banëm shumë, nuk programum, po orën në arshme do të shofëm ma konkretisht projektin që e kam bonë edhe shkojmë vi për vi edhe shofëm i ashtë pak ma i kompletum, nuk ashtë i, i përfundum, po pak të në shofëm pak di shka më shumë. Uh, ndo një pytje eventualisht, edhe do me thonë, uh, ora e fundit do tjetë ja ora e artëshme, uh, ku vazhdojmë edhe pak për maui, edhe do me thonë, na fati i testeve, për të i bërë testet është dirin fund kësa jave, uh, edhe aqë pas të shofmi me projektet si, si i caktojmë sa për informat, nesër për edhe pas nesër jam një konferencë shumë të madhe këtu që mbaat në Belgjik është Tekorama është për teknologji mas shumë të po dot net edhe atje ka Maui ka C Sharp Features edhe sho um, për qefisht e ka ndashtë të interesant me, me fol pak edhe për, për nëse gjenë dë një, dhe një um, tem dishka interesant si një për mbledhje ato sesionet të cilat tonë i i, i përcjellë normal se ato do jen sesionet, e e, të jenë paralelisht 4-5 sesione po un kam zgjedh disa prej tyre. Po shumë po vënon Nuk po duam me prit. ë vetëm po duam të tregu se shembull në fond ë tek folderi bin ë edhe release normalisht e shifni uh, emrin e aplikacionit si, si rast në konkret që pa, është kjo, do me thanë kom company name kursi nga një shifte uh, të apk, do me thanë apk aplikacionit cilë është i gatshëm për të instalu në Android device ndërsa deploy për iOS asnjë për iOS edhe Mac nuk kam bas një herë. Prit mos po do me u bë. Ytje ndërkohë nuk ka. ë gjithçka e, e qartë apo asgjë e qartë. Uh, mos të uh, do të vendose një kësi cheat sheet, do me than një referencë e sintaksës a uh, vetën uh, thu e këmbo një tjesht uh, aplikacion uh, me maui a vetën, do të duke një aplikacion të thjesht me uh, Maui, e kam bërë një të thjesht py e tje, së për të këptoj, Papa, mm, okay, uldi po, po. Okej, okay, oltë edhe unë atë Ah, s'na banin fund. Ah, <laughs> uh, pse thot app I cannot found. How come? App icon can këto asht. Mm -hmm, edhe round uh, E për jo, e për i konë në raun nuk është. App icon, app icon nuk ka round. Di pse dheri tash në <coughs> mujtë me ba Ra në banin Ndërsa kështu nuk mundu me pa Ja këtu shemu ku okay. ke nësë shkojmë të kë, uh, files, e ka installuja ku është kjo, të kë, sdk, android, data, uh, mm -hmm. Kom, company name, uh, kurs një një shqytek zera, këto është, Edhe shemull Pa, këtu është edhe interesant se shemull Për të kryu shemull foldera Po fajla, po e tjera, tjera shemull Edhe këtu ashtë shumë, shumë e let Se si si sharp shemull me system Ajo kryon uh, Fajla, do me than Fajlin edhe ajo kryot këtu Vedem se tash normal Kër është puna për të kryu folder Konkret, duhet me këshyr shembol se Androidi e ka strukturën tjetër dhe iOS e ka strukturën tjetër e nëse duhet konkretisht në cilin, stru, në cilin folder të Androidit atëherë duhet ato pun me uba tek platforms Android po prapë është e mundshme edhe përse më duhet për të marrë shembol uh, um, folderin bazë për Android unë shumë kujtot e kam shku tek Android Main Activity e kam kriju një, po them, një klas, po them, ma ma let, që me mujt atë referencë pas taj me e këtu, që ma let me me thirë për me kriju. Në fakt e kam pas kriju një klas statike me një parametër që e merë emnin e folderit, edhe prej maui sër që e thirësha atë, atë klas, ose atë metod me një parametër tjetër emnin, a mrenda metodës tek Androidi thoi, i pa ta se krijoje një folder me emrin të cilën po e merr si parametër. Do gjithmonë që kishe nevojë thirrsha ajo e krijoj për Android. Për iOS është ndryshe. Kto janë domethënë specifika të cilat për sistemin operativ konkret i krijon ndërso me programun për gjithësi shembol vendos elemente, labels, i radhit, layoutin, butona, në prapavi, thir, API, si sharp, normal, thir API, pastaj këtu i rendit, dvin elementet shembol, dvin elementet plot, plot uh, labels, radhit, ë këtu është një punë normal nuk mundet me ka normal që ka disa kontrolla ë do të thon grida ose e, elemente të cilat mund të më përdor direkt për malli të cilën nuk ke nevojë ti manualisht me i kriju ë për shembull plot labels edhe me me kriju një farë gridi vet manualisht ka mundësi me e përdor, po unë nuk kam përdor shumë ashtu, se nuk më ka dasht shumë e përdor uh, pas ta edhe normal, të pagu me ki plot. Ja gjadha interop. Ajde tash më do këtë do më ba. Kjo është punon në mono android. Mono është ai un, un me di është libraria për që lidhet me Java. Se tash C# si okay, C si programojmë, po në fund kjo e kthen kodin në në Java përmes kësaj uh, mono libraries. deployment të merë kohë shumë, të gjithë E pyti ndërkohë ndë një koment. Të folim dhe shka, jo kështë të vesh me nejtë me këshyrë. se për neve live normal, live i kështu e ka, po për ato që e shofim, ha, ah, succeeded. Se kështu të në për ato që e shofim uh, këtë video pas taj, është shumë pak bajat. A të shofim, këtë po të succeed, po të shofim shka ka ba, e ka kryu. APK. Duhet me kryu. Ja, o, veç, veç build me i ka ba. Pse më më rrëtë djallë ta? Deploy And deploy të vaj Object release Mhmmm mm Generating Java class and read Ok output object release Tash më duhet do me kriju uh, signed a a b signed a e kthe në apk uh, signed android self signed OK, apk normalisht tash mhm uh -huh. duhet pa tjetër do me tonë për me pas mundësi me instalu një aplikacion APK në Uh, ah, një spak ekstraktet. Në no, uh, Android, duhet pa tjetër me e ba uh, signed. Mm. <tip> Se nuk po, na, nuk po e kryon. Ka ndë një gabi, ndë një error, a mund do me, me marë, ja. Yeah. C user za temp at shock to a dërgoja, ja. Nuk është letë edhe me këto deployments ja se ka kap Ka ndë një problem ndë një gabim dikun Ja ja nuk e bo Ha sa është shumë sa është ende stable uh, shumë kjo. Edhe sidomos normal këtu kemi punë tash me sign, këto nuk këto faktikisht nuk janë më probleme konkretisht të uh, mavi edhe të uh, si më thon uh, aplikacionet po është kompajlimi, rikompajlimi, këtu shemëll, unë thjesht mund të kem problem, unë kompjuter jem me Uh, Java SDK me këto uh, si është kjo shka i ban sign e, e aplikacionet për Android unë jëmë të pas problem faktik ishtë pse nuk në këshu object release uh, ja me këta e di se kam prejk di shka po se kam ditë se bashkë që ka shumë më ka prishë. Ok, vetëm pak. Për shkurt të shë... Uh, ka të aplikacionin tjetër që përdu me të regu uh, orën e ardhshme. Të shë që ata shembl, a muj me pas... Se dje e kam bo. Et no... Okay se kam më vërë i lisë pa sukses uh, deployed successfully to pixel po jo edhe me bë epikej e ka ato e pas një problem një error po problemi nuk e ka mone problemin e ka faktikisht ky vet uh, verzioni i ri i visual studios vet po, po kryon dishe gabima e po kat app icon round e ka shfaqë, është është ndonjë bug me këtë Te të te të gjashtë që nuk ka nuk ka kanë ky problem. Nëse ok, shoh më pak orën e ardhshme. Po unë ju tregova se si, ha, po pse s'u bani tash amu konkretisht s'u bani apo thjesht uh, do të net shtatë e ka e ka prish Visual Studio diçka me gjithë të thash, nuk është uh, ende bash bash stabil nuk ka. Se gjithmonë produktet e Microsoftit fillimisht janë jo stabil problem, po dikur bën të mira, të forta, veç në përgjithësi është interesant. Për mua është shumë interesant se shemb para Maui ka qenë e, Xamarin Forms. Edhe ajo ka qenë platform independent, ke shumë më programu, po ka qenë pak më e komplikuar, para asaj ka qenë veç Xamarin pa Forms. Ajo ka qenë problem, shumë kod, vetëm kod. Këtu të ashtu e kanë thjeshtë su, dhe me tonë e kanë bësë sikur punë e blazer, HTML, kushtimisht po them se është gëzemull i radhit elementët në, kod prapavi, pa vi i qasësh edhe thu në këtë buton në vonë kjo i vendi në këtë buton bane këtë punë, ose në këtë buton në këtë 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 radhete që e këtu drejtoje ose tjeshtë këtë buton e bane update këtë variabel e pasta ja, ajo atje rrinë në mënyrë dinamike në basta saj variables e ndryshon gjendje në tjere tjere e po olti bashkë provoni dhe këshirë një jo, se shemë un mund të kemë probleme un në kompjuter jemë, është lodhës e, e, ka kap një shka, edhe pse realisht aty tek e, Android bin du me pas pas shemë kët pik apk. Po unë mund të kemë problem, se edhi kam, pro, kam pas provu me ba një shka, manualisht me ba sign me me krijoni një një sign key te të, timi të na e kam bë problem. Nëse se bez gjata, shumë e zgjata, nesër ë uh, ne fa, uh, orën me e shohim. Orën arsh me kemi me pa domethënë atë aplikacionin pak më shumë uh, sende edhe ndërkohë gjithashtu domethënë aty do t'ju tregoj si lidhet si sharpi dhe çka kemi mësuar deri tash me një aplikacion edhe pak më shumë për këtë sintaksën gzemull, e pas, pas sasaj ngellet vet ju, shka kini ide, shka do një me basi, do një me kryu, edhe ndërkoj jo dërgoj një referencë, këto i thojnë, anglisht i thojnë cheat sheet, do me thonë cikur për si sharp që e kam dër, dërgu në fillim. Se tash edhe për Windows e njëta gzemull përdorët, pra ditën elementave, nuk ka me të vjetër në ka qenë Windows Forms, nuk përdorët ma. Okej, okay, uh, natën e mirë atëherë, më falë një prapë, e vënova, shumë e vënova, më të ke palide, vënes palide, duke e pritë, mos për na të regonë di shka, mos për shfaqë, për së funksionoj. Natën e mirë, ju përshëndes, e shifëm i pra të premë tënë, njëjtë në rarë, uh, që do tjetë ora e fundit. Natën e mirë.